Bashkia e Tiranës nisë përgatitjet për projektin e vitit 2025, kryeqyteti mesdhetar i kulturës dhe dialogut. Zyrtarisht kemi filluar përgatitjet për vitin 2025, kur Tirana do tjetë bashkë me Aleksandrinë kryeqytetet mesdhetare të kulturës dhe të dialogut, që ne mezi po presim. Kemi pas një eksperiencë fantastike me reputacionin e Tiranës për kryeqytetin e sportit, kryeqytetin e rinisë. Këtë vit ne drejtojmë B40-ën, që është rjeti më i madh i bashkive në Ballkan, dhe vitin tjetër do të jemi së bashku me shpresë edhe me konventin e madh të gjithë rjetit të fondacioneve Analind. Jam vërtet mirënjohës që keni besuar Tiranës këtë titull. Të deklaratë Velia i bëri në pritjen e një delegacioni të përfaqësuesve nga Unioni për Mesdheun. Ai tha se Tirana po shton numrin e institucioneve të artit. Duam që viti kulturës jetë një vit jo vetëm për 1 milion qytetarë të Tiranës, të cilët jetojnë këtu, por edhe për fluksin e turistëve, pra të njohin një Tiranë ku patjetër që hahet mirë, ku patjetër që ka më të mirë, ku patjetër që ka mikpritje, po ku ka dhe art dhe kulturë. Dhe korrespondenca e vitit të kulturës, mesdhetar të kulturës në 2025, me këtë fluks rritje të turizmit, besoj që do të kemi një mundësi që dhe bota të njohë më shumë Tiranën dhe Shqipërinë. 43 shtetet anëtare të Unionit për Mesdheun nisën iniciativën kryeqytetit mesdhetare të kulturës dhe dialogut gjatë forumit të tyre të 7 rajonal në nëntorin e vitit 2022.